Në hapje të festivalit sportiv Deson Krasniqi nga kopshti Gëzimi Ynë në Prishtinë, shpreu knaqësinë që po e vizitonte stadiumin Fadil Vokri. Edhe këtu ju morë për korë me bëgora, së në ka beqirë shumë këtë vene. Edhe Sonila Beqiri nga kopshti Filesa në Prishtinë mirë priti këto gara. Shumë mirë se kena me bëgora. Kryetari i kuvendit të Kosovës Kadri Veseli, fëmijet parafilor të Prishtinës si quajti pasardhës të Adem Jashari dhe të kampiones Majlinda Kelmendi, u zotua se do të investojnë në stadiumet e Kosovës. Sporti është e ardhmja e Kosovës, do të investojmë edhe më shumë në sport, do të investojmë në stadiume të bukura anë e këndë Republikës së Kosovës për futbol, basketbol, për gjitha fushat e sportit. Ju të dashur fëmi, jeni kampionët e ardhshëm të Kosovës, jeni pasardhësit e Adem Jasharit, jeni pasardhësit e kampionës Majlinda Kelmendi, jeni kampionët e Kosovës, futbolit, basketbolit, handbolit, gjitha. Hapjen solemne të festivalit sportiv për fëmijë parafilor të Prishtinës e bëri Ministri i Kulturës, Irinisë dhe i Sportit, Kujtim Gashi.